Të nderuar shikues, ky është ditari orës 13 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Dhjetra persona kanë rënë në pranga gjatë një operacioni policor mes forcave shqiptare dhe atyre greke, sekuestrohet mbi 1 ton kanabis. 3 persona të maskuar si policë dhe në kërcënimin e armës grabisin një biznesmen në Korçë, kryefamiljari rrofen për Radio CNN. Momentet e tmerrit teksa autorët hynë në banesë gjatë natës dhe i lidhën e dhunuan atë dhe bashkëshorten. Autorët nuk janë identifikuar ende, morën 1.600.000 lekë të vjetra. Proteste kunaza e re, qytetarët i bllokojnë rrugën. Kryeministri Edi Rama, policia shoqëron disa persona, mes tyre ish deputetin e PD-s Kleviz Balliu. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes, por i takohemi me Ditari në orës 13, sërish drejt për drejt me të rejat e fundit nga ekrani A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni për një larmishmëri temash si këto në vijim. Papa Francesku mban vizitën e tij një ditore në Maqedoninë e Veriut. Jam i lumtur që vizitoj vendin ku ka lindur shenjtoria jon, Nën Tereza, u shpreh ati i shenjt. Me mira vetë ndoqën nga afër meshën në sheshin kryesor të qytetit të Shkupit. Manchester City është vetëm një hap larg shpalljes kampioni anglisë. Skuadra e Pep Guardiolas u rikthye në krye të Premier Ligës pas suksesit ndaj Leicesterit. Mbahet në New York mbrëmja më e rëndësishme e industrisë muzikore. Met Gala, Lady Gaga spikat me zhveshjen mbi tapetin e kuq, Celine Dion sfidon moshën, Katy Perry vishet me shandan. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN, me zhvillimet e minutave të fundit nga aktualiteti në vend, do ta nisim edhe hapësirën informative të orës 13. Sot ishte gjyqi për Kelmen Balilin. Paraqitja e argumentave të mbrojtjes tashmë ka përfunduar. Armand Bajrami na sjell detaje në vijim. Presim Armandin në një komunikim të drejt për drejt për të na dhënë gjitha detajet nga andej. Po Armand. Gjykata për krimet e rënda Alba është në prag të shpalljes së vendimit përfundimtar për Kelmen Balilin, e akuzuar për 4 vepra penale, mes të cilave edhe trafikin narkotikëve dhe grup të strukturuar kriminal. Gjatë seancës së sotme, gjykata është njohur me konkluzionet e mbrojtjes të përgatitura nga avokati i Kelmen Balilit, i cili për 2 orë me radhë argumentoi para gjykatës pafajësinë e klientit të tij. Para treshës gjykuese, avokati Theodori Sollaku këmbguli se Kelmen Balili nuk ka konsumuar asnjë nga 4 veprat të cilat i atribuohen nga ana e prokurorisë për krimet e rënda. Sipas avokatit, prokuroria ka gabuar rënd kur ka ngritur këto akuza ndaj Kelmen Balilit, pasi i ka ato të pabazuara dhe të paprovuara në akte dhe prova konkrete. Sipas avokatit, gjithë akuza është një strumbullari i disa përgjimeve telefonike, por që sipas tij nuk rezulton e provuar dhe nuk është provuar tërësisht nga ana e prokurorisë se numri telefonik i cili presupozohet të jetë i Kelmen Balilit është përdorur nga ky person. Në të njëjtën linjë, avokati kërkoi deklarimin e pafajshëm të klientit të tij për këtë akuzë, po ashtu në vijim edhe për akuzën tjetër të grupit të strukturuar kriminal. Njëkohësisht, avokati mbajti të njëjtin qëndrim, pra mohues në lidhje me veprat penale, 2 vepra tjera penale që presupozohet të jenë të konsumuara nga ana e Kelmen Balilit në territorin shqiptar, atë të pastrimit parave dhe po ashtu të mosdeklarimit në LDK të funksionarëve publik kur ai ka qenë një funksionar shtetëror. Ndërkohë që vetë Kelmen Balili ishte i pranishëm sallën e gjyqit nga kafazi i xhamt, ai pranoi të mos komentonte dhe të mos jepte mbrojtje apo argumente të gjata, por duke e përmbyllur mbrojtjen e tij vetëm me konfirmimin e gjitha thonjeve të avokatit, ai tha para gjykatës se është dakord me thonjet e avokatit dhe kërkoi deklarimin e tij të pafajshëm. Po Alba. Armand Bajrami, unë të falenderoj për të gjitha detajet që ndave me ne në këtë komunikim. Ndërkohë, misioni fakt mbledhës i ardhur nga Holanda në Shqipëri për një proces vlerësimi i cili me sa duket do të jetë përcaktues edhe për vendimin dhe qëndrimin e Holandës në raport me Shqipërinë, ka një komunikim me mediat pas takimeve që ka zhvilluar ditën e sotme dhe që nga pasditja e djeshme e ndjekim për pak momente dhe rikthehemi sërish. Opozitën dhe organizatat e shoqërisë civile për kohën që ato në dhanë, duke na pritur dhe biseduar me ne në Tiranë.
Ne vumre dhe dëshmuam një dëshirë shumë të madhe nga ana e autoriteteve shqiptare për të vazhduar plotësimin e kritereve kyçe të vendosura nga Bashkimi Evropian. Ne urojmë Shqipërisë çdo sukses të mundshëm në zbatimin e agjendës së reformave që ka. It is now up to the European Commission to make its assessment and to propose a recommendation concerning Albania. We are looking forward to the European Commission's progress report in the next weeks, and we will discuss this report in our parliament after that. Thank you. Tashmë, i takon Komisionit Evropian të bëjë vlerësimin e vet dhe të propozojë një rekomandim në lidhje me Shqipërinë. Ne presim me dëshirë më të mirë për raportin e progresit që do të publikojë Komisioni Evropian në javët që vijojnë dhe ne do ta diskutojmë këtë raport në parlament pasi ai të jetë publikuar. Shumë faleminderit për The political vëmendjen. situation in Albania will have an impact on your decision for opening the negotiations? No. As you have seen here, There's no question. No questions, so we will now visit North Macedonia. Thank you for your attention. Shumë faleminderit edhe një herë të gjithëve. Stafeta për vendimin e rëndësishëm të dhënë për Shqipërinë, i cili pritet në muajin qershor, me sa duket nga Holanda tashmë ka kaluar Komisionit Evropian, i cili do t'jap edhe verdiktin final. Megjithatë, misioni faktmbledhës tashmë ka bërë raportin e tij, të cilin gjithashtu do ta prezantojë edhe para parlamentit holandez, duke uruar Shqipërisë suksese, siç e thanë në këtë komunikim me mediat, në reformat e ndërmarra deri më sot. Ndërkohë, ne rikthehemi aktualitetit. Banorët e Unazës së Re ditën e sotme kanë tentuar t'i bllokojnë rrugën kryeministrit të vendit Edi Rama, i cili ishte për një inspektim në një fabrik mielli që ndodhet aty pranë. Protestuesit në fakt janë përplasur dhe me uniformat blu para ditën e sotme, të cilët kanë ndërhyrë për të mos penguar lëvizjen e shefit të qeverisë, i cili ka përdorur një rrugë dytësore. Situata u tensionua dhe protestuesit qelluan me gur edhe në drejtim të uniformave blu ditën e sotme. Ata u mbështetën nga ish deputetët demokrat Klevis Balliu dhe Oriola Pampuri. Megjithatë, reporteri A2 CNN Marcela Karapancho ka qenë e pranishme aty duke ndjekur ecurinë e kësaj protestet sotme, e cila në fakt ishte një nismë spontane ku janë regjistruar edhe përplasje. Marcela do të na thotë më shumë në këtë komunikim. Po, Marcela. Po, Alba, tashmë protesta është përfunduar tek zona e Astirit dhe ne presim edhe ardhjen e protestuesve, të cilët janë udhëhequr nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Gazmend Bari dhe ish deputetja Oriola Pampuri, ndërkohë që këtu pranë komisariatit numër 6 në kombinat ku ne jemi zhvendosur prej disa minutash për të pritur edhe turmën e protestuesve të banorëve të Astirit, janë edhe disa deputetë të tjerë, ish deputetë të tjerë të Partisë Demokratike, duke nisur edhe me zotin Paloka, zotin Strazimiri, edhe deputetë të tjerë të parlamentit, të cilët janë në mbështetje të Klevis Balliut, ish deputet edhe ai i Partisë Demokratike, i cili është shoqëruar për gjatë paraditës së sotme në komisariatin numër 6. Ndërkohë, bashkë me zotin Balliu janë shoqëruar edhe disa banorë të tjerë të zonës, të cilët kanë goditur me gur dhe sende të tjera në drejtim të policisë, si dhe për tubim të cilët nuk ishin njoftuar më parë dhe nuk ishin marrë leje. Në pritje dhe të protestuesve, të cilët do të vinë për pak minuta këtu përballë ambienteve të komisariatit numër 6, ku do të protestojnë gjithashtu për lirimin e shokëve të tyre, të miqve, të banorëve të Astirit, së bashku me mbështetjen e ish deputetëve demokrat. Shohim edhe forca të shtuara të policisë pas shpinës time, të cilët janë jashtë ambienteve për të pritur. Ndërkohë, autokolon përpara ardhjes tonë kemi parë edhe 6 fugon të uniformave blu, të cilët kanë qenë në pjesën e Astirit, Alba, dhe më pas janë zhvendosur dhe janë futur në pjesën e pasme të Godinës për qenë ngadishmëri për çdo rast të papritur dhe protestës banorëve të zonës së Astirit. Pra, Marcela, le ta themi që protesta spontane iniciuar ditën e sotme për të penguar kryeministrin në zonën e Astirit tashmë do të zhvendoset te komisariati numër 6 në kryeqytet. Sakt. Po, ka pasur një inspektim zoti Rama vetëm për 20 minuta, drejt 30 minuta në një fabrikë mielli, dhe pikërisht ky takim, të cilët banorët e zonës e kishin mësuar se do të ishte pranë zonës së tyre, pranë zonës së Astirit, ka bërë që ata të dalin në protestë, por ata gjithashtu do të jenë sot rreth orës 18 në protestën e tyre të prej gati 7 muajsh tashmë për të kërkuar të drejtat e tyre, si thon ata, ndërkohë që zoti Bardi në një prononcim për mediat në momentin që ishte
qenë pranë të gjithë banorët e Astirit, tha se zoti Rama po e ndjen fundin ndaj ai vën policinë e shtetit në funksion të mbrojtjes së tij, duke u marrë me qytetarët dhe jo me kriminalët, të cilët duhet ishin ata të shoqëruarit në komisariate dhe në polici për të përfunduar më pas për pas të hekurave, dhe merret pikërisht me banorët, ka thënë zoti Bardi, por fundi i tij është i afërt, 11 maj po afron dhe zoti Rama ndaj ka frikë, ka thënë zoti Bardi. Marcela, unë të falenderoj që po qëllon pranë këtij zhvillimi duke na sjellë detajet dhe të rejat e fundit minut pas minuti. Prokuroria e krimeve të rënda dhe policia e shtetit në bashkëpunim me autoritetet ligjzbatuese greke dhe rumune kanë finalizuar super operacionin ndërkombëtar policor të koduar Brezi i Gjelbërt. Ky operacion për gati 10 muaj kishte në fokus aktivitetin kriminal të disa grupeve kryesisht në trafikun e kanabisativës, por edhe drograve të tjera më të forta si heroina dhe kokaina. Sot rezultati i këtij operacioni janë vënë në pranga 61 persona, shqiptar dhe të huaj, nga të cilët 24 rezultojnë shqiptar, ndërsa të tjerët janë grek, rumun dhe rus. Janë sekuestruar në cilësinë e provave materiale mbi 1 ton kanabisativa, disa kilogram heroin dhe kokain, si dhe vlerat të ndryshme monetare në euro dhe lek shqiptare. Gjatë këtij operacioni janë identifikuar dhe proceduar penalisht edhe zyrtar të institucioneve ligjzbatuese shqiptare, të cilët kanë konsumuar veprën penale të korrupsionit pasiv. Në tërësinë e këtij operacioni, në mënyrë të përmbledhur, janë arrestuar, ndaluar 61 shtetas shqiptar dhe të huaj. Gjatë kontrolleve në operacionet e zhvilluara janë sekuestruar mbi 1 ton lëndë narkotike kanabisativa, 1 kilogram 23 gram lëndë narkotike heroin e kokain, sasi lëndë narkotike çokollat, 10 peshore elektronike, sasi fishekësh luftarak, 78 telefona celular, 25 automjete të ndryshme, sasi të konsiderueshme vlerash monetare si euro, dollar dhe lek. 3 persona të armatosur dhe të maskuar si punonjës policie kanë grabitur një çift bashkëshortësh duke u marrë një shumë parash dhe valutë europiane. Ngjarja e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e së hënës në fshatin Çilik, pranë qytetit të Korçës, ndërkohë kryefamiljari ka treguar për A2CNN momentet e dhunës dhe të tmerrit që përjetoi, ndërsa policia ka nisur hetimet për identifikimin e autorëve. Rastet e grabitjeve me armë në Korçë janë kthyer në një problematik. Një çift bashkëshortësh në Çiflik të Korçës kanë rënë prej grabitjes brenda banesës së tyre mbrëmjen e së hënës. Persona të maskuar në fytyrë dhe me veshje të policisë kanë hyrë brenda banesës së familjes Vila dhe nën kërcënimin e armëve dhe dhunës fizike kanë arritur të grabisin rreth 160.000 lekë të reja dhe një sasi të vogël eurosh. Kryefamiljari Nevruz Vila tregon për A2CNN momentet e grabitjes. Vajtëm tani më darkë me bashkëshortën aty në kjo tavolinë. Gati më të mbaruar, u shfaqën 3 veta me uniformë policie. Dukshin me jelek antiplumb, edhe këtu i pash që lexonte policia. Mos lëvizni, ja hodhëm trut në erë, tash një për një moment mos është vërtet policia, kur e pash që më lidhën duart dhe më kërkonin kasafortën, ku është kasafortë. Unë kasafort nuk kam. Në qoftë se kam, thash e gjetët, hajde më vrisni, ju e mbushët armën. Për këtë vajtën 2 veta, dëgjonja vetëm zhurmat, njeri më ruante këtu me kallash të mbushur, po nuk e mora vesh se më hodhën këto mbulesat e koltuqeve, mi hodhën në kokë, që mos shikonja fytyrat. Dhe e mora vesh kur e lajmëruan ata 2 të tjerët dhe beri pak zhurmë këtu, ajo që na ruante, se ne kishim të mbuluar fytyrën, të lidhur duart dhe gojën. Dejmë edhe në një 10 minuta kur zgjonim zhurmë me, dhe arritëm pasaj me duart të lidhura. Unë vajtëm në komshia këtu afër, kërkuam ndihmë, dhe vjen policia. Donse policia ka ardhur brenda 5 minutave nga momenti që është lajmëruar, autorët e kësaj grabitje janë zhdukur pa lënë shumë gjurmë. Ata kanë hyrë në banesë pasi më parë kishin elmuar qenin e familjes. Rastet e grabitjeve, kryesisht në fshatra përreth Korçës, janë kthyer në një problematik, pasi zbulueshmëria e këtyre krimeve është thuajse zero. Disa javë më parë në Korçë u grabit në mes të ditës edhe një zyrë e këmbimit valutor.
Ndërkohë, ditën e sotme, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve miratoi regjistrimin në zgjedhjet vendore të 30 qershorit të koalicionit për Shqipërinë Europiane që udhëhiqet nga Partia Socialiste. Në të njëjtën mbledhje, KQZ I kaloi mandatin dhe deputetit kandidat nga listat shumë emërore të Partisë Demokratike në qarkun e Tiranës, Indrit Hoxha, kandidati tjetër nga listat e PD-s në Korç, Koçi Tahiri si dhe kandidatit nga listat e POKS-e force politike për qarkun e Durrësit, Kujtim Gjuzi. Të tre këta deputetë që do të shtohen parlamentit, pritet të bëjnë betimin në seancën e ardhshme parlamentare. Në studion e Ditarit, të nderuar shikuesi, mi rikthyer me të ftuarin e orës 13. Zoti Besnik Baraj, deputeti Partisë Socialiste, është bashkuar sot me ne. Mirëdita dhe mirë se vini. Zoti Baraj, ndryshimet në kodin penal të propozuara për sigurinë ushqimore kanë marrë gjithë vëmendjen, edhe të audiencës, opinionit publik, edhe mediave ditët e fundit. Cilat janë propozimet konkrete dhe çfarë ndryshon? Cilat ishin mangësitë kryesore në legjislacionin që thuhet se datojnë që në vitin 95? Sigurisht marrja në konsiderat e ndryshimit të kodit penal nuk do të prek vetëm një sektor, si që është sektori sigurisë ushqimore. Ai do të prek disa, si thua, segmentet saj. Siguria ushqimore, padyshim, është e rëndësishme, kjo lidhet edhe me sensibilitetet që kanë qytetarët, por krahas kësaj do të ketë edhe në lidhje me sjelljen nëpër aktivitete masive, siç janë në stadiume, dhe edhe disa sektor, problematikën e mjedisit, mbrojtjen e mjedisit, si siguria ushqimore, për shembull, dhe problematika e mjedisit janë faktor shumë të rëndësishëm për shëndetin e njeriut. Dhe në këto rrethana, edhe duke ju përgjigjur jo vetëm sensibiliteteve të qytetarëve, por dhe reflektimeve, pasqyrimeve që ka bërë media, që jo gjithmonë për hir të vërtetës pasqyrohet realiteti ashtu siç është. Në këto raste unë do preferoja që të flisin ekspertët dhe mbi fakte dhe argumenta bazuar në analizat e ndryshme laboratorike, atëherë konkluzionet të sillen pikërisht mbi bazën e këtyre argumentave. Dhe ajo që megjithatë, le ta pranojmë se ka pasur një denoncim të tejskajshëm të hormoneve dhe pesticideve të përdorura në produktet ushqimore. Ato që ne, fëmijët tanë, konsumojnë çdo ditë. Ka një fakt, sigurisht për këtë jemi të ndjeshëm të gjithë, sepse nuk ka aty që edhe pjesa e politikës është ekspozuar, pra sikur politikanët hanë diçka tjetër. Sepse dhe politika jeton në këtë vend, apo jo? Sigurisht, pra qoftë siguria ushqimore, qoftë cilësia e mjedisit, ajrit, e tjerë, ujit që ne marrim, është e njëjtë për të gjithë, duhet pra shqetësimi të jetë për të gjithë. Ajo që unë do thosha, këtu duhet të bëjmë kujdes shumë, sepse ka të bëjmë me imazhin rreth parë, dhe së dyti sa real është ky shqetësim. Dhe fakti që Shqipëria ka eksportuar, në mos gaboj, referohem një shifre që kryeministri përmendi në grupin tonë, por njëkohësisht edhe në media, bëhet fjalë për rreth 300.000 tonë ushqime të eksportuara dhe nuk ka patur asnjë kontestim. Pra nuk është e mundur që në këtë mori ushqimesh, fshatarët, si thua, përdorin hormonet për shqiptarët dhe pastaj atëherë i bie që në eksporte ne garantojmë kualitet. Po, dhe pra unë këtë do thosha, unë vë pak dyshim, si thuash, sa kohë ato nuk janë testuar, monitoruar, analizuar në laboratorët profesional, ku të ekspozohet realisht janë përdorur këto hormone, atëherë unë do thoja, po është ashtu. Sidoqoftë, marrja e këtyre masave është padyshim një element shumë i rëndësishëm për të parandaluar edhe tendencat të kësaj natyre. Po jo vetëm tendencat të kësaj natyre përdorimit të substancave të ndryshme kimike që në mënyrë artificiale bëjnë rritjen e bimëve, frutave e tjerë, por njëkohësisht edhe elemente të tjerë tek siguria ushqimore. Ajo që është për mua shqetësim, që krahas kodit penal që ne duhet bëjmë ndryshimet përkatëse, merr një rëndësi të jashtëzakonshme dhe fuqizimi i kapaciteteve të burimeve njerëzore. Për këtë gjë duhet kemi ekspert të trajnuar, ata duhet flasin dhe njëkohësisht në mbështetje të këtyre të ketë laboratore të fuqishme, të cilët të kryejnë analizat përkatëse që këta t'i kenë si argument pastaj. Zoti Baraj, në këtë hallkë garancisht, të cilat duken të domosdoshme në këtë moment paniku për qytetarët kur flasim për sigurinë ushqimore, cila është hallka më dobët e jona, sepse ju e njihni dhe e keni legjistruar, besoj legjislacionin në fuqi, i cili ka shumë vite ku nuk është ndërhyrë. Unë besoj që nuk është legjislacioni. Nuk është legjislacioni.
unë besoj më shumë se problematika në Shqipëri, ashtu sikurse edhe faktorët ndërkombëtar her pas here sjellin, është aspekti i monitorimit dhe zbatimit të legjislacionit. Edhe një ligj i keq, në qoftë se zbatohet, ai është shumë më mirë se sa një ligj shumë i mirë por që nuk zbatohet. Dhe në këtë drejtim ne duhet, dhe ka shumë zhvillime pozitive në këtë drejtim, unë kam vizituar dhe disa laboratore që merren me këtë problematikë, që janë të pajisur me teknikat analitike, instrumentale, më të sofistikuara që sot ofron koha. Dhe këto ne i disponojmë. Dhe falë këtyre ne jemi në gjendje dhe kemi kapacitetet që të kryejmë këto analiza. Sigurisht, ato do ishte mirë që të shtrihen edhe në nivel kapilar. Këtu kam parasysh që jo vetëm të jenë përqendruar në Tiranë. Ka një shtrirje të kufizuar. Pra, ato janë laboratore qendror. Sigurisht nuk mund bëhet në fshat, si thuash, që të çosh instrumenta që janë vështirë për t'i përdorur, kërkojnë një trajnim shumë, por në qytetet më të rëndësishme të Shqipërisë, padyshim duhet ketë rritje të këtyre kapaciteteve të laboratoreve dhe njëkohësisht edhe të njerëzve të cilët do të merren që ato mos të flejnë, të mbeten aty stok. Zoti Bare, po më thoni se problemi nuk e shihni tek legjislacioni në fuqi, qoftë ai i vjetër apo pa ndërhyrje. Megjithatë, është momenti besoj që përgjegjësitë të shkojnë aty ku duhet. Kush besoni se është përgjegjësi i drejtë për drejtë për të zbatuar legjislacionin dhe për të monitoruar situatën në terren, sepse aty ndodh i gjithë abuzimi? Sigurisht këtu kanë bëjnë janë institucionet përkatëse të nivelit qendror dhe lokal. Kjo lidhet njëkohësisht edhe me një kulturë që kemi ne, si thua kulturë që ai që e servir po marr një rast ushqimin në tokë, mishin në tokë e tjerë. Kjo lidhet edhe me nivelin kulturor që kemi ne. Por padyshim është qeveria ajo që do të vendosë standarde, do i ngërë këto standarde në mënyrë që qytetari mos të ekspozohet ndaj të papriturave, e padyshim këto lloj ushqimesh duhet që të investigohen, të bëhet ekspertiza e tyre nga vetë specialistët që janë kompetent në këtë gjë. Dhe atëherë ne kemi garanci. Padyshim në këtë mes, siç ndodh me që të ndryshojë një mendësi nuk është kollaj. Dhe shpeshherë ai e quan një padrejtësi, fshatari, ai tregtari i cili nuk respekton standardet. E quan një padrejtësi që po i bëhet. Por në fakt ne sa kohë po pretendojmë që të kemi një nivel tjetër zhvillimi, po pretendojmë që të futemi në Bashkimin Evropian, po pretendojmë që qytetari shqiptar të jetë i garantuar, ne do ballafaqohemi edhe me këtë kontestim që kanë këta njerëz, që ata duhet që patjetër të respektojnë kushtet dhe standardet dhe jo qeveria, politika, ligji, ekspertiza të bjerë në nivelin e tyre. Që me sa duket kontestimet ka një bazament, sepse po flasim për një element parësor, si ushqimi dhe siguria. Padyshim, këtë e shef çdo njeri kur shkon në për tregje, dhe ka momente që ne shikojmë që tregtimi nuk bën. Është lehtësisht e verifikueshme. Për ta lënë minjan për disa momente prodhimin vendas, a është edhe importi një kanal i cili duhet kontrolluar më shumë dhe duhet qenë më rigoros kur flasim për produkte të cilat vijnë nga jashtë? Padyshim, veçanërisht kur vinë jo nga Bashkimi Evropian, duhet kontrolli të jetë më rigoros. Në rastin kur vinë nga Bashkimi Evropian, ato kanë, si thua, një gjurmueshmëri e cila ekspozon vendet në për cilat kalon, njëkohësisht ato janë të shoqëruara edhe me dokumentacionin e nevojshëm dhe të mjaftueshëm sepse këtu bëhet fjalë për standardet Bashkimit Evropian, që padyshim edhe ne aty që po synojmë që ti përshtatemi atyre standardeve dhe kemi probleme në këtë drejtim. Pra, dalim sërish te legjislacioni i cili mund ta kontrollojë edhe destinacionin prej ngavim dhe si futet dhe cilësinë. Po, është e drejtë, por megjithatë ka një garanci më të madhe kur një produkt ushqimor vjen çfarë nga Franca, nga Gjermania, nga Italia, sepse janë edhe, si thua, tregje që kanë krijuar një reputacion dhe kurse si ata nuk do të donin që, si thua, të komprometohet reputacioni tyre në një treg kaq të vogël siç është Shqipëria. Dhe unë jam i bindur që ushqimet që vijnë nga Bashkimi Evropian veçanërisht janë komplet të kontrolluara me standarde. Veç kësaj është dhe kjo që institucionet shqiptare kanë të drejtën e tyre që të bëjnë sondazhe në mënyrë, si thua, të rastit, si thua, të marrin mostra edhe të kryejnë analizat përkatëse për
për problematika të ndryshme, qoftë që mund të reagojë tregu vendas, por qoftë edhe në punën e rutinë. Është në punën e rutinë tyre që të kryejnë analiza për pesticide, analiza për dioksina, analiza për metalet e rëndë, lidhur me skadencën e që duket se ose s'kanë qenë periodike ose kanë munguar në masën më të madhe. Jo, nuk mund ta them të gjë, nuk e njoh që ashtu, por gjithmonë referuar denoncimeve të shumta. Në ligjin që ekziston dhe sot, është e drejtë e tyre që të bëjnë këto kontrolle në mënyrë periodike. Për të kaluar nga një temë me një rëndësie kaq parsore tek një tjetër temë po aq e nxehtë dhe po aq e rëndësishme, kriza politike në vend. Zoti Baraj, si shihni palët ditët e fundit? Ju jeni pjesë e mazhorancës socialiste, megjithatë besoj se keni dënjuar të dëgjoni edhe propozime të cilat vijnë nga opozita. A ka një pikafrim të palëve këto ditë apo qëndrojnë ende larg njëra tjetrës për një marrëveshje të mundshme para zgjedhjeve gjithmonë? Shiko, ka një paradoks shumë të madh qëndrimin e opozitës. Nga njëra anë del me ca vendime në cilat thuhet që Partia Demokratike do të luftoj për zgjedhje të lira, do të luftoj që në Shqipëri të zbatohet demokracia e tjerë. Të gjitha këto janë të përgjithshme. Të gjitha këto i përmbajnë kushtetuta e Shqipërisë. Të gjitha këto i përmbajnë detyrimet që ka qeveria shqiptare, parlamenti shqiptar ndaj konventave të ndryshme, sa kohë jemi futur në këtë lloj procesi. Dhe nga ana tjetër, po kjo opozitë çfarë bën? Deklaron që ka formuar një qeveri për periudhën tranzitore. Pra, nga njëra anë flet për demokraci, kur elementi A i demokracisë është që nuk është një parti politike që mbyllet në një sallë, edhe shpreh si thua mendimin e asaj salle dhe deklaron që unë bëra një qeveri për një periudhë tranzitore. Qeveria përcaktohet praktikisht nga vota e lirë e njerëzve, nga vullneti i njerëzve dhe që në këtë moment qeveria teknike e opozitës është një objektiv i tyre, një kusht për të arritur tek zgjedhjet e lira të ndeshme dhe të shërbesë si garanci. Nuk mund të vër kushte në demokraci. Në demokraci është e përcaktuar çdo hallk. Si zgjidhet një qeveri? Kush e drejton qeverinë? Sigurisht kreu i asaj partie që është fitues. Dhe këta vën kushte që duhet largohet. Për qeverinë teknike nuk po flasim për një qeveri të zakontë, e cila është produkti i vote. E patën këta qeverinë e tyre, biles e tërë qeveria pothuajse ishte e Partisë Demokratike. Kryeministri nuk ndeti në zyrë asnjë ditë gjatë zgjedhjeve. Zëvendës kryeministria ishte e PD-s, ministri i brendshëm i PD-s, ministri i drejtësisë i PD-s, hipotekat PD-s, aluizmi i PD-s, kryetari i komisionit të zgjedhjeve ishte i PD-s. Çfarë duan më këta njerëz? A mund ta mendonim ne si socialist, kur ishim në opozitë, që të kishim këtë lloj tolerance që tregon Partia Socialiste ndaj zgjedhjeve më përpara? Ne kërkuam si deja vu, duke sikur keni pasur po të njëjtat kërkesa, po të njëjtat sulme dhe jemi gjendur në të njëjtat situata, vetëm s'keni djegur mandatet. Jo, vetëm janë, dakord, kemi patur pretendime të ngjashme, por sjellja e PD-s ka qenë arrogante, prepotente, ka qenë në një formë që në asnjë moment, jo vetëm që ne s'na la ministër të brendshëm, jo vetëm që s'na la kryetar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që ne ta kishim tonin, edhe nuk i kërkuam fakt se e quanim çmenduri, se demokracia është e tillë që këto i përcakton sipas një procedure të caktuar, por nga ana tjetër ne s'na lan të hapim një kuti. E kupton? S'na lan të hapim një kuti. Ajo është e shkuara, zgjedhjet u kontestuan pas 18 muajsh, sot duket sikur qëndroni akoma larg. Sigurisht jemi larg, jo për shkakun ton. Ne, si thuash, është deklaruar shpeshherë nga eksponent Partisë Socialiste që do zhvojmë fletën e bardhë dhe juve i themi atyre bëni propozimet që aprovohen, miratohen nga OSBE Odiri dhe institucionet e Bashkimit Evropian. Bëni ato propozime dhe ne jemi dakord. Por amati miratojnë ato. Nuk keni qëndruar konform kushtet kryesor largimin e kryeministit. Sepse ata ndryshe nuk ulen në tryezë. Po mirë, shiko, po që se ne çohemi dhe themi që ne nuk duam që Lulzim Basha të jetë kryetari i opozitës. E pse do e themi këtë, do thuash ti? Sepse kemi shumë argumenta. Ai është njëri i dështuar kur ishte në opozitë, ishte një njeri i dështuar kur ishte në pozitë, si ministër i brendshëm mban mbi vete barrën e 4 viktimave, kur ishte ministër i jashtëm njëkohësisht dështoi, por dhe ministri i transportit. Arsye palët kundërshtare do kenë gjithmonë. Ashtu edhe në skenën politike, por sot flasim për një zgjidhje e cila duket shpesh e detyruar edhe për shkak qytetarëve. Një minutë. Ne nuk sillemi në mënyrë analoge si ata. Ne nuk themi që ne nuk pranojmë të ulemi në tavolinë se është Lulzim Basha andej. Ne themi, ju pëlqen ai,
detyroj, mbajni, kurse nga ana jonë ne kemi këtë përfaqësues që praktikisht fitoi zgjedhjet dhe që u votua nga shqiptarët. Besoni që natyrën e shqiptarët. akuzave për njëri tjetrin pak a shumë e keni të njëjtë. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot në studio. Është e ndryshme për mua. Faleminderit. Të nderuar shikues, vetëm pas pak në ekranin e A2 CNN do të keni mundësi të ndiqni Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë shqiptare që të shlyejë borxhet ndaj biznesit dhe të mos krijojë detyrime të reja. Papa Francesku mban vizitën e tij një ditore në Maqedoninë e Veriut. Jam i lumtur që vizitoj vendin ku ka lindur shenjtoria jonë Nën Tereza, u shpreh ati i shenjtë. Me mira vetë ndoqën nga afër meshën në sheshin kryesor të qytetit të Shkupit. Mbahet në New York mbrëmja më e rëndësishme industrisë muzikore, Met Gala. Lady Gaga spikat me zhveshjen mbi taketin e kuq, Celine Dion sfidon moshën, Katy Perry vishet me shandan. Faleminderit juve. Faleminderit shumë që erdhët. Të nderuar shikues, ne jemi rikthyer në këtë transmetim të drejt për të mbetur tek të rejat e minutës së fundit. Rikthehemi sërish në lidhje të drejt për drejt me reporterin e A2 CNN Marcela Karapanço tek drejtoria e policisë, ku protestuesit nga zona e Astirit tashmë kanë mbërritur. Banorët e UNAZR kanë tentuar që ditën e sotme t'i bllokonin rrugën kryeministrit Edi Rama dhe aty janë regjistruar përplasje me forcat e policisë dhe ka pasur edhe shoqërime, madje edhe nga ana e eksponentëve të Partisë Demokratike. E presim Marcelin në këtë komunikim për të na thënë zhvillimet e minutës së fundit. Po, Marcela. Po, Alba, duket se është e vështirë situata pasi të gjithë protestuesit, banorët e Astirit së bashku me të eksponentët e Partisë Demokratike kanë kërkuar të hyjnë brenda komisariatit numër 6, duke shtyr edhe traun që ishte duke zhvendosur pikërisht në këtë pjesë të oborrit të komisariatit numër 6. Ndërkohë, menjëherë kanë dalë edhe forca të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët sipas zotit Bardhi nuk duhet të jenë këtu pasi po kërkohet që të bëhet një denoncim dhe po kërkohet të hyet në institucionet shtetërore, në institucionet që i takojnë qytetarëve dhe nuk duhet të jetë ndërhyrja e shpejtë e pranishme për të bërë vetëm një denoncim edhe për të kërkuar se kur do të lirohen protestuesit e zonës së Astirit. Bashkë me to edhe ish deputeti i shoqëruar zoti Balliu, i cili është shoqëruar për disa orë më parë nga protesta e sotme. Shohim që ka edhe tërheqje dhe zbrapsje të kësaj nga uniformat blu të forcave Renea, ndërkohë që protestuesit po vijojnë të qëndrojnë brenda dhe trau tashmë të kaluar me forcërisht në ambientet e komisariatit numër 6. Thirrjet janë të pafundme, ka pasur komunikime nga ana e zotit Bardhi për të komunikuar dhe për të pasur mundësi për të futur brenda. Ka ende protestues që bëjnë rezistencë për të mos u larguar. Vazhdoni o çuna, afro para. Zotërazimiri, çfarë vendosu? Do futeni brenda zotit Bardhi? Jemi duke hyrë brenda për të përpjekur për të komunikuar si njerëz me policinë që duam me policinë e qytetarëve. Nuk të lënë të futesh në komisariat, kaq kjo është historia. Këto vendosëm, do hyjmë në komisariat. Vazhdoni ju lutem anë. Protestuesit tashmë edhe përmes eksponentëve të Partisë Demokratike Alba po mundohen ti nxjerrin jashtë oborrit të komisariatit numër 6 për të pasur mundësinë edhe të qetësimit të situatës, pavarësisht të brohoritjet këtu vijojnë të jenë të shumta nga ana e banorëve të Astirit, ndërkohë që ndjes sepse edhe ne duhet të lëvizim pak Alba për të kaluar në pjesën e jashtme dhe ndërkohë që ka krijuar kakofoni me trafikun për sa i përket rrugës së kombinatit, është rruga që të çon në afërsi karrezave të qytetit të Tiranës dhe pikërisht ka pasur një bllokime të trafikut vetëm për disa minuta që të gjithë banorët e zonës së Astirit janë afruar për të qëndruar pikërisht pranë komisariatit. Ka uniforma blu, por me sa duket forcat e ndërhyrjes së shpejtë vijojnë të jenë në hyrje Alba të zonës ku dihet pikërisht edhe hyrja qendrore e komisariatit numër 6 për të mos lejuar gjithë
gjithë kohën futjen e të gjithë protestuesve në ambientet e komisariatit, por do të jetë vetëm një përfaqësi e Partisë Demokratike, do të jetë zoti Barti, zoti Strazimiri, zoti Paloka, të cilët i kemi parë përgjatë kohës edhe në pritje në ambientet e komisariatit numër 6 për të vijuar më tej me shoqërimin e eksponentëve të tjerë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilët janë bashkuar këtij tubimi të qytetarëve, të banorëve të zonës së Astirit, të cilët kërkojnë lirimin e të shoqëruarve. Janë të paktën rreth 5 nga sa jam informuar deri në këtë moment nga ambientet e komisariatit, së bashku me ish-deputetin Balliu, dhe po qëndrojnë prej disa orësh të shoqëruar brenda ambienteve të komisariatit numër 6. Pra Marcela, përveç protestës e cila tashmë është vendosur te komisariati numër 6 nga vetë zona e Astirit, nuk po lejohen as eksponentët e Partisë Demokratike të hyjnë në ambientet e komisariatit dhe të bëjnë denoncimin edhe zyrtarisht. Një pjesë e eksponentëve janë kanë dalë jashtë, por një përfaqësi e tyre tashmë janë përtej kordonit të dyfish që është i vendosur këtu në hyrjen e komisariatit numër 6. Besoj do të kenë një komunikim edhe me drejtuesit e komisariatit numër 6 për të pasur mundësinë edhe për të komunikuar më shumë dhe për të marrë më shumë informacione se kur do të jetë edhe dalja e të shoqëruarve zotit Balliu dhe të shoqëruarve të tjerë të zonës zonës së Astirit, ndërkohë ne po kërkojmë që të shtyhemi disi pasi kemi edhe me uniformat blu. Marcela, është momenti besoj të spostohen aty, ndoshta edhe për të marrë të tjera informacione dhe për të pasur një akumulim më të plotë të informacioneve nga situata. Unë të kërkoj të zhvendosesh edhe për sigurinë tuaj dhe sigurisht që do të kemi komunikime të tjera për të ndjekur ecurinë e situatës atje nga momenti në moment. Faleminderit. Ndërkohë të nderuar shikues, ne mbetemi tek të rejat nga ekonomia. Fondi Monetar Ndërkombëtar i ka kërkuar qeverisë shqiptare që të shlyejë borxhet ndaj biznesit dhe të mos krijojë detyrime të reja. Pasojat sipas Fondit Monetar ndihen tek përkeqësimi i klimës së të bërit biznes dhe tek ulja e besimit te qeverisja. Përplasje mes qeverisë dhe FMN-s ka edhe për shifrën e këtyre borxheve. Sipas Ministrisë së Financave, detyrimet në total arrin në 6.1 miliard lekë, ndërsa FMN i qëndron shifrës 14.4 miliard vetëm për mos rimbursimet e TVSH-s. Ndjekim materialin e përgatitur nga Angelo Haruni. FMN ka qenë errët me qeverinë për sa i përket detyrimeve të prapambetura ndaj biznesit, jo vetëm kërkoi shlyerjet e menjëhershme të tyre, por edhe vendosjen e praktikës së parashikuar në ligj, ato të likuidimit të të gjitha faturave që në momentin që vinë, papritur se si do të jenë me realizimin e planit të ardhurave tatimet. Nevojitet veprimi menjëhershëm për të kufizuar detyrimet e prapambetura të sektorit publik. Këto detyrime të prapambetura e cënojnë klimën e biznesit dhe besimin në qeveri. I nxisim autoritetet të sigurojnë shlyerje të plotë dhe në afat të çdo kërkese të re të miratuar për rimbursim të VSH-je, duke mos i lidhur më rimbursimet me flukset përkatëse të ardhurave tatimore. Pritet që të arrijë në norma normale brenda këtij trimujore. Kemi marrë angazhim për të paguar të gjithë rimbursimet e prapambetura në një kohë sa më të shpejtë dhe vetëm në 4 muajin e parë janë paguar afër $12 milion, apo 28% më shumë se sa një vit më parë. Në fund të 2018-s, Ministria e Financave llogarit borxhin ndaj biznesit në rreth 6.1 miliard lekë dhe premton shlyerje të saj brenda një korrigut, veçanërisht për kompanitë eksportuese, ndërsa FMN i qëndron një shifre disa fish më të lartë, që arrin në rreth 14.4 miliard lekë vetëm për mos rimbursim të TVSH-s. Një shumë gati e papërballueshme për buxhetin, veçanërisht në këtë moment kur administrata fiskale është keq me mbledhjen e të ardhurave. Papa Francesku vlerësoi lart figurën e Nën Terezës gjatë vizitës historike në Maqedoninë e Veriut. Ai dedikoi shenjtorës edhe meshën e mbajtur para mijëra qytetarëve në qendër të Shkupit. Papa mbështeti përpjekjet e Ballkanit Perëndimor për integrim në BE. Papa Francesku vizitoi të martën Maqedoninë e Veriut duke u bërë kreu i parë i kishës katolike që mbërin në këtë shtet. Ceremonia e mirëseardhjes u zhvillua para pallatit presidencial në Shkup, ku Papa u prit nga presidenti në largim Gjorgji Ivanov dhe kryeministri Zoran Zaev. Në fjalimin e mbajtur në presidencë, Papa vlerësoi atë që e quajti kryqëzim i kulturave dhe identiteteve etnike dhe fetare, duke bekuar edhe përpjekjet e Ballkanit Perëndimor për integrim në Bashkimin Evropian.
Këto veçori janë gjithashtu shumë të rëndësishme për një integrim më të madh me kombet e Evropës. Shpresoj që ky integrim të zhvillohet në një mënyrë të dobishme për të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, me respekt të palëkundur për diversitetin dhe për të drejtat themelore. Më pas, kreu i selisë së shenjtë u lut pranë shtatores së Nën Terezës, nobelistes shqiptare të lindur në Shkup. Duhet të jeni të lumtur që jeni bashkëqytetar të Nën Terezës, tha Papa, gjatë vizitës në memorialin kushtuar shenjtores. Papa drejtoi më pas. Eksponentë të Partisë Demokratike vijojnë të jenë të komisariati numër 6 të kryeqytet bashkë me banorët e Astirit, është fjala e zotit Paloka, e ndjekim. Tashmë nga të gjithë e bërë publike e denoncuar deri në Amerikë si aferë korruptive, është sot kyçi i gjithçkaje. Rama vazhdon ngulkëm të marrë milionat e korrupsionit dhe për këtë nuk ndalet para asgjëje. As para dhunës, as para prishjes shtëpiave të këtyre banorëve, as para dhunimit të fëmijëve dhe të moshuarve, siç kanë bërë dhe sot. Edhe një herë përsëris, banorët kanë dalë aty ku protestojnë për ditë, sepse kanë menduar që policia ka ardhur t'ju prish shtëpiat. Kanë dalë dhe janë përballur me realitetin e dhunës, ku një polici që vetëm e shqiptarëve dhe e qytetarëve nuk mund të jetë më, për të mbrojtur kreun e krimit, kryeministrin e krimit në Shqipëri, janë sulur si bisha mbi qytetarët, duke i dhunuar me gaz, me lëndë djegëse dhe me gjithçka kanë pasur në dorë, kanë marrë burra, gra, i kanë përplasur në furgonat e policisë dhe tash janë brenda, mbaren pa asnjë të drejtë, në kundërshtim edhe me ligjin, po edhe me drejtën njerëzore. Aty po dalë. Zoti Paloka, por edhe elementë të tjerë nga Partia Demokratike kanë qenë sot aty për të mbështetur protestën e banorëve të Astirit, të cilët kanë bllokuar rrugën kryeministrit Rama, i cili po bënte inspektim në një prej fabrikave në afërsi të zonës. Sipas zotit Paloka, ata kanë menduar se forcat policore janë aty për të prishur ndërtesat dhe banesat e tyre, ndaj dhe ka ardhur reagimi. Tashmë ka 5 të shoqëruar në mesin e tyre dhe zoti Balliu. Ne rikthehemi me të tjera informacione. Ishte njoftuar si një takim i rëndësishëm për çështje të interesit global, përfshirë edhe Ballkanin Perëndimor, por Departamenti Amerikan i Shtetit bëri të ditur se takimi i planifikuar në Gjermani me sekretarit të shtetit Mike Pompeo dhe kancelares Merkel ishte anuluar. Fatkeqësisht duhet të planifikojmë takimet në Berlin për shkak të çështjeve të ngutshme, pohoi Departamenti i Shtetit në një deklaratë. Nuk pati ndonjë koment të menjëhershëm as nga zyra e kancelares Merkel dhe as ajo e ministrit të jashtëm Heiko Maas, i cili gjithashtu do të takojë me Pompeon. Sipas planeve fillestare, sekretari Pompeo pritej të diskutonte me kancelaren Merkel çështje të interesit të përbashkët si Ukraina, Rusia, Kina, Siria dhe Ballkani Perëndimor, me vëmendje të veçantë te Kosova. Vendimi për rivotim në qytetin e Stambollit u dënua ashpër nga opozita në Turqi. Partia Popullore Republikane fitoi me diferencë të ngushtë zgjedhjet në Stambol, por AKP-ja Erdogan ngriti pretendime për parregullsi dhe korrupsion. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në Turqi po përballet me kritika të ashpra për faktin se urdhëroi rivotim në qytetin e Stambollit pas fitores së opozitës në muajin mars. Partia AKP e presidentit Recep Tayyip Erdogan ngriti pretendime për parregullsi dhe korrupsion, pas fitores me diferencë të lehtë të Partisë Popullore Republikane të SHP. Lideri i kësaj të fundit e Kremi Mamoglu i konfirmuar kryebashkiak i Stambollit në muajin prill, e cilësoi vendimin si të pabesë. Ata mund të kenë siguruar një vendim për të fituar 40 deri në 50 ditë kohë për të mbuluar pislikun e tyre, por më lejoni t'ju them se ne do të rifitojmë të drejtat tona me buzëqeshje në fytyrë, shpresë, dashuri dhe respekt. Një përfaqësues i AKP-s në bordin elektoral tha se vendimi për rivotim ishte marrë pasi disa zyrtarë zgjedhor nuk ishin punonjës civil dhe se disa prej dokumentave me rezultatet nuk ishin firmosur. Vendosëm që votimi të mbahet në 23 qershor, në mënyrë që të mos e zgjasim këtë periudhë dhe ta çlirojmë Turqinë nga zgjedhjet sa më shpejt të jetë e mundur.
Votimi nxiti protesta në qytet, qindra banorë mblodhen në zona të ndryshme të Stambollit duke përplasur tenxhere tigan e duke thërritur slogane antiqeveritare. Në një reagim, Parlamenti Evropian poi se vendimi do t'i jepte fund kredibilitetit për zgjedhjet demokratike në Turqi. Shohim dhe të rejat nga sporti. Manchester City është vetëm një fitore larg titullit kampion në kampionatin anglez. Citizens arritën të mposhtin edhe Leicester, City duke rimarrë sërish kreun e klasifikimit me një pikë më shumë se rivalet direkt të Liverpool. Milan fiton mes drithërimash ndaj Bolognas dhe ruan shpresën për arritjen e Ligës së Kampionëve. Kuqezinte e Gattusos ja dolën të triumfojnë me rezultatin e ngushtë, 2-1 edhe pse në disavantazh numerik për më shumë se 20 minuta, pas daljes me karton të kuq të sulmuesit Paketa. Përballen sërish sot Liverpool dhe Barcelona në ndeshjen e vlefshme për gjysmëfinalen e kthimit të Champions. Liverpool përpos humbjes 3-0 në aktin e parë do të duhet të luajë sot edhe pa sulmuesin Salah. Nga ana tjetër, Barcelona ka udhëtuar e qetë drejt Anglisë dhe e përgatitur për çdo surprizë. Të përmbysësh 3 gola ndaj Barcelonës duhet të japësh më shumë se maksimumi dhe të gjithë faktorët të duhet të jenë në krahun tënd. Por për Liverpool, mrekullia është kompromentuar jo pak teksa pas Firminos një tjetër yll i skuadrës si Mohamed Salah nuk do të mund të zbres në fushë për shkak dëmtimi. Jurgen Klopp nuk ka çfarë humb nga dueli i kthimit. Look, the situation is with the 3-0 at Barcelona is obviously not exactly the situation you want to have before you... Barcelona ka fituar 3-0 në takimin e parë dhe kjo është një nga ato situata që nuk do të doje për parandeshjes së kthimit. Ne do të përpiqemi ta fitojmë takimin, edhe nëse rezultati në një moment specifik na jep mundësinë për të shkuar në raundin tjetër, ne duhet ta provojmë. Deri atëherë duhet të luajmë lojën tonë. Salah nuk mund të luajë pas atij dëmtimi, megjithatë kemi alternativa të mira për ta zëvendësuar. Me një rezultat komod dhe titullarët në dispozicion, Valverde është i qetë dhe thekson se skuadra është e përgatitur për çdo skenar të mundshëm. Al final las experiencias sirven para Eksperiencat janë të shkëlqyera sepse mëson prej tyre. Një vit më parë, morëm një rezultat negativ në Anfield. Mendoj se avantazhi i futbollit është se të jep gjithmonë një tjetër mundësi. Në ndeshjen e parë luajtëm shumë mirë, por ne e dim se çfarë mund të na presë në fushë sot dhe se çfarë kundërshtari është i aftë të bëjë, ndaj për këtë jemi përgatitur psikologjikisht. Liverpool pret sot Barcelonën në Anfield Road në orën 21. Në New Yorku mbajt si çdo fillim maji Met Gala, mbrëmja më e famshme dhe më e shtrenjtë e industrisë së modës. Ajo që spikati këtë vit ishte këngëtarja Lady Gaga, e cila në 2 minuta mbi tapetin e kuq u zhvesh 4 herë. E hëna e parë e majit përkthehet gjithnjë me fashion dhe tapet të kuq në New York, në Muzeun Metropolitan të Arteve. Është koha e Met Gala, mbrëmja ikoni e historisë dhe kulturës e industrisë së modës. Tema këtë vit ishte Camp, Notes on Fashion, me qindra yje të showbizit botror që të roqën vëmendje në tapetin e kuq me veshjet e përzgjedhura. Pa dyshim, ky është një nga eventet më të mëdha të modës. Ajo që spikati ishte Lady Gaga, e cila u zhvesh mbi tapetin e kuq për vetëm 2 minuta. Katy Perry ndriçoi, veshur me një spektakël dritash. 34 vjeçaria të roqi vëmendjen teksa mbriti në ballo, veshur me shandan, një krijim të Moskinos. Alexander Wang dhe Oscar de la Renta ishin kujdesur për lukën e Celine Dion, për veshjen e të cilës u janë dashur 3.000 orë punë. Motrat Kim, Kendall dhe Kylie shkëlqyen mbi tapetin e kuq me veshje të Thierry Mugler, ndërsa mediat i kanë cilësuar si kukulla të gjalla. Cardi B rrëmbeu vëmendjen me fustanin e ngushtë, ngjyrtulle, në rrjet, tyl dhe mëndafsh. Met Gala njihet për listën ekskluzive të të ftuarve, biletat super të shtrenjta dhe përveshjet ekstravagante, të përzgjedhura sipas temës së mbrëmjes, bazuar mbi ironin, parodin, artificën, teatrin dhe sigurisht veshjet e egzageruara.
Të nderuar shikues, ne kemi mbërritur në fund të këtij ditari edhe për sot. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkëndajemi këtu, ju vijoni qëndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.